Ky që vendos një çirak të baton haxhis në kundërshtim me kushtetutën dhe ligjet e vendit ministrit jashtëm, ky ose është i smurë psiqik që thot se mush jam mendin që s'jam gjel kokrës, që të më haj, o pse paragjykon zotë Berisha? Ose pastaj është një i rrjeteve të filluara me kohë dhe shpun tjetër, se që të marrish ti një njeri që deri dje se dinte kush mbi tokë emrin e tij. Dhe të shkosh, po ka një gjë. Ishte zëvendës ministri jashtëm, zotë Berisha. Prit, ka një gjë. 8 muaj zëvendës ministri jashtëm. Kur ky nuk mori një dekret, po u kthye me dekret. I pari, ky është njëri pa dinjë dhe më shumë keq që unë flas, por ky e meriton se është një çirak, se kur s'ka njeriu respekt për vetën e vet, nuk duhet respektuaj, më thua. Për atë që s'kan respekt për vetë, ata zur respektuar. Sa i po të kishtë respekt, a i se bëndë kurat gjesti bëri dje, të merte delegimin, edhe atën ku në shtim me ligje. Doktor, kalujem pak të, në që se ndodhi marveshe, Trump, Putin, Kosova, jedin letër dhe...